Bedjet urbane vazhdojnë të ndodhin qytetin e Gjirokastrës, ndërsa kjo e fundit nuk ka ende një landfill. Siç e shikoni nga pamja, të gjitha mbeturinat e qytetit grumbullohen 150 metra larg zonave të banuara në lagjen Gërhod, duke u kthyer kështu në një vatër të përhapjes së sëmundjeve të ndryshme të rrezikshme për banorët e zonës. Hedhja e mbetjeve urbane pa kriter në shumë zona të qytetit Gjirokastrës vazhdon të mbetet një problem i prit. Prej kohësh është diskutuar ndërtimi një landfilli, madje edhe në fushatën e vitit 2019, u premtua nga kandidati i Partisë Socialiste për kryebashkiak, Flamur Golemi, por një projekt i tillë ka mbetur ende në letër. Po flasim për pjesën e poshme, ku situata është më alarmante me mbeturinë dhe me mbetjet. Duhet menduar një landfill për mbetjet urbane të gjithë qytetit, nuk duhet të jetë kjo situatë, sepse është një situatë katastrofale për ambientin, por edhe për shëndetin tonë ajo situatë që ne kemi sot tek lagja poshtë. Aktualisht në qytetin e Gjirokastrës mbeturinat grumbullohen shumë pak metra larg zonës së banueshme në lagjen Gërhot, duke u kthyer në një vatër të sigurt të infeksionit. Situata bëhet më rënd gjatë verës, ku i vjet zjarri mbeturinave dhe tymi mbulon si një re zez gjithë vendin. Por pavarësisht premtimeve të shumta, Gjirokastra nuk ka ende një landfill, ku mjedisi po mbetet gjithnjë e më shumë peng i ndotjes.